Keti të përshëndes, çfarë është kërkuar në këto momente? Përshëndetje Xhoja, atëherë pas tre seancave të dështuara më në fund, prokuroria ka mundur të japë pretencën për Kelben Balilin. Në total ajo kërkoi 18 vite burg për 4 akuza, ndërkohë që Kelben Balili për shkak të përfitimit të gjykimit të shkurtuar i ulet 1/3 dhe përfundimisht prokuroria kërkoi 12 vite burg. Janë 4 akuza për të cilat akuzohet Kelben Balili që siç është ajo e trafikimit të lëndëve narkotike, për të cilën prokuroria kërkoi 10 vite burg, ajo e grupit të strukturuar kriminal për të cilën u kërkua 5 vite burg, 5 vite u kërkua dhe për mosdeklarim për fshehje të ardhurë, për ndërkohë që për deklarim të rëndë më kërkua u 3 muaj burg. Në bashkim të dënimeve totalisht u kërkua 18 vite burg. Gjithsesi këto u kundërshtuan nga avokatët e Kelben Balilit, sipas tyre prokurori i çështjes nuk ka dhënë prova konkrete për të gjitha akuzat për të cilat ai akuzohet. Gjithsesi ata kërkuan kohë që të bëjnë mbrojtjen dhe seanca e radhës u la për në 23 prill. E qërë në kreqë kjeti, që farë pritet të ndodhe në të ardhme nga eksperienca jote, por duke par edhe atë që është kërkuar nga palët? Si do të vjojë kjo çështje? Atëre në seancën e radhës pritet që mbrojtja të paraqesë për konkluzionet e saj dhe më pas do të jetë gjykata ajo që do të jap vendimin, por gjithsesi pritet që gjykata të marrë të shohim nëse gjykata do të marrë parasysh kërkesën e prokurorisë apo kërkesën e mbrojtjes, por në provat e paraqitura të paktën nga prokurori çështjes, provat më të shumta ishin përgjime telefonike, ndërkohë që kjo u debatua nga avokatët pasi sipas tyre nuk vërtetohet që personi që ka folur në telefon është vërtet Kelben Balili. Pra, është një debat që bëhet mes mbrojtjes dhe prokurorëve në lidhje me vërtetësinë e provave. Gjithsesi të presim vendimin e gjykatës nëse do të marrë parasysh kërkesën e prokurorisë apo do të marrë parasysh kërkesën e mbrojtjes. E qartë, falenderoj Keti për komunikimin, natyrisht do të mbetemi në kontakt për çdo të re mbi këtë çështje që në fakt e sjell vazhdimisht debate jo vetëm politike, por dhe në shkallën e gjyqësorit. Falenderoj edhe një herë kolegë.